Donald Trump dëshmoj këtë të hënë në gjykatën e New Yorkut për mashtrime financiare që mund të dëmtojnë bizneset dhe pronat e ti për të cilat ish presidenti Amerikan arritit i ndërton të për para se të futej në politikë. Duke hyrë në gjyka, Trump deklaroj për gazetarët se kërë asë gjyqësor është i motivuar politikisht dhe është një gjuhet i shtrigash. Ishë presidenti si kurse dhe dy djemë të ti që dëshmua njave në kaluar, jam pyetur në lidhje me pagesat e diskutueshme të kontabilitetit që një gjykatës ka thënë se kanë qënë mashtruesa. Me gjitha të, Trump e ka më huar shdo ke Avokatët e shtetit të New Yorkut kanë thënë se aktivitetet e tila i kanë mundësuar Trumpit që të fitoj 100 milion dolar dhe të bëjë që pasurje i përgjithshme e ti të arri 2 miljard për dalim nga 4 rastet e tjera penale me të cilat për kandidati për presidenti Shëbas, ky rast nuk kërsenon që i të burgoset, teksa Trump po bën fushat për zjedhet presidenciale të viti 2024. Prokuroria i përgjithshme New Yorkut, Letitia James, po kërkon që Trump të gjobitet me 250 milion dolar dhe të vendosën kufizime ndajti dhe djenve të ti, Eric dhe Donald Jr., që ata ta kënë të pamundur të bëjnë biznes në New York.